Я вам хочу. А? Машала, машала, машала. Чёрт, я. Rot, ne talsik. Kai. Le. Kuli abobit. Kai. Kumotika yana. Ala saki yek mimina. Amami. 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 Pochepovi. Pochepovi. Mishbitia. Eke haro bobit kongen. Eke nina kongen me bobin haide. Nina, nina. Nina, nina. Chicken tam. Hai, knamele, knamele bobi. Aie, tu. Avnem. To? Rastin mal bukuren e ke, presem që të ulesh në gjon edhe ti propozosh nuses. Dashur, do të martohesh me mua? Po. Onas, cucu bobi tu lintam. Ha? Cum ești cu fotbal? Zeni lihut? Ia? Ia? Alas khovona? Zeni bane. Zeni gre. Corina. Ia. Cosi, a școala? Ias, cu șemi cafe. Ok. Le. Cucum cuculem teme, cucum cuculem teme. Cure cucula e bobit ești kia. E put, kia, put, kia, put, kia. Bravo! Avne. Po? E keni edhe një tortë nga pasiqeria Feline. Juftoj që të shkojni poshtë edhe ta prene. I ftojmë edhe banorët që të bashkangjiten. Hajde urime, urime, inshallah keni fat. Urime, mashallah. Katarina, Të bashku me nusen. Banor, banor, as një cigare. Banor.
urime, urime, urime. Faleminderit shumë, Artisa. Shkojmë edhe bashkëshortën të ande që ka pranume që e në pjesë e kësaj surprize për ty, edhe ka vendosë mi u bashkëangji, do me thonë, kësaj dëshirës që e ke pasë. Falenderojmë shumë edhe njerë që ke ardhë. Faleminderit juve për surprizën. Si banor, banor, ju lutem largoni pak që t'ja u bëjmë një fotografi kështu prej kamerës edhe leti mbetët kujtem. Krejt bashk, me shku me bo një foto bashk, krejt me qifte. Faleminderit shumë banor, faleminderit shumë avni, faleminderit shumë edhe bashkëshortja avnis, edhe fëmijat. Juftoj banor të ktheheni në dhomën e ditës. Faleminderit shumë. Urime, ne kemi me majtë amin mirë. Faleminderit shumë.